Njerëzit janë shumë janë shumë drama king, drama queen, domethënë pëlqen shumë drama në rrjet, edhe mendojnë që çdo lidhje ka një dramë nga pas. Edhe nuk ishin faj, sepse përveç Unazës ka pasur dhe komente nga ishte dashura balerine. Nuk ka pasur komente, ka pasur vetëm postime që ai ishte në vjen dhe postonte me këngë, jo, po kjo. Jo, ka pasur edhe komente të një video ku ishte Elhaida dhe ai duke kërcyer dhe jeni dy artist. Ka qenë komenti i saj. Po, ajo ka komentuar në një postim. Pra mund të ke ndodhur në kohën që kanë hyrë, kur kanë ndodhur komenti? Mendoj se fillimet, po, sigurisht, ka qenë në fillimet dhe fare. Sa e që thashon, kur kanë hyrë në Dancing with the Stars, se cili ka hyrë me një jetë të ndarë personale, dhe kështu që asaj mund t'i vi një koment që të dyje një artist, por... Ju jam shumë dakord për ty, jam shumë dakord, por mendoj se edhe publiku nuk se ka pasur shumë fajs për këtë lloj...